Valbona Peraj është një ndër këngëtarët më sekse të dashur për publikun shqiptar. Valbona është ndër ato këngëtarë që kanë rezistuar kohës dhe është prej vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë me të kam punuar bashku në një radio në fillimet e punësime, ku po vazhdon karrierën e saj si këngëtare, e nuk është e shkëputur as nga Shqipëria, përveç skenës, gjithashtu nëpërmjet rrjeteve sociale ka qenë tepër aktive, kur ka mbajtur një konferencë për ndjekësit e saj duke përcjellur çdo aktivitet muzikor. Ajo vjen her pas here me një prodhim të ri. Kësaj here ka ardhur me për publikun me Mëkat, muzika dhe orkestrimi nga anë gjatë Mujhoi Virusi, një projekt i këngëtares që mban ritme festive, duke si një dedikim, gjithsesi nuk është konfirmuar ende publikisht nga ana e saj nëse kjo këngë është dedikuar dikujt.